Natën mes datës 19-20 këti muaj, deri më tani personat të panjohur, kanë kryer një vjedhje të rëndë në depon e njësisë territoriale kundër zjarrit në Tetov. Pasi që me forcë kanë hapur dritaren e objektit, kanë hyrë brenda nga ku kanë marrë një shar motorike për prerje të metalit, shar motorike për prerje të drunjve, si dhe dy pajisje të tjera. Me gjësendët e vjedhura, pa u vërejtur nga askushi kanë lëshuar objektin, duke përfituar në mënyrë të paligjshme rreth 360.000 denar. Po ndërmerren masa dhe aktivitete për zbardhjen e plot të rastit, të denoncuar si dhe për zbulimin e autorëve të kësaj vjedhje. 30 vjeçarja nga Struga Mbrëm ka denoncuar dhunë nga 36 vjeçari me iniciale SZ nga fshati Kopaqindoll, me të cilin ka qenë në një lidhje dashurie. Pas ditë rreth orës 16:20 minuta, pas një zënke verbale, i denoncuari ka filluar që ta dhunoj fizikisht, duke e goditur disa herë me grusht në kokë dhe trup, pas shka ajo ka rënë për toke, ndërsa e ka vazhduar që ta godas me shqelma dhe për pasoj ka shkaktuar lëndime të dukshme. E lënduara me inicialet IT më anë të një veture taksi, është dërguar në spitalin e Tetovës, ku është mbajtur për shërim të mëtejshëm. Po punohet në zbardhjen e plot të rastit dhe kundër SZ do të pasoj padi adekuate, njofton sektori për punë të brendshme në Tetov. 46 vjeçaria me iniciale QJ dje rreth orës 15 ka denoncuar se vajza e saj, 13 vjeçaria më datë 18 të këtij muaj, rreth mesditës ka dalë nga shtëpia dhe i ka thënë nënës së saj se do të shkojë tek një shoqe dhe nuk është kthyer më. Menjëherë pas denoncimit të rastit, janë ndërmarrë masa dhe aktivitete për gjetjen e minorenës tetovare. Dje nga ora 11 deri në orën 12, pjesëtarë të policisë nga sektori për punë të brendshme në Tetov kanë kryer një kontroll në shtëpinë dhe hapësirat ndihmëse të shtëpisë së 50 vjeçarit tetovar, me iniciale DQ. Pas kontrollit të realizuar me urdhëresë gjyqësore, ndër një komot në njërën nga hapësirat e shtëpisë janë gjetur dhe marrë për analizë dy paketime me një materie pluhuri ngjyrë kafe, me siguri heroin. 50 vjeçari me iniciale DQ është arrestuar për procedurë të mëtejshme dhe do të ballafaqohet me padi adekuate.